الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على من لا نبي بعده Jemi me librin Fadlul Islam, Vlera e Islamit, dietari të njohur të Islamit Muhammed ibn Abdul Wahhab, Allahu mëshiroj. Dhe jemi pikërisht në temën e parë që ka si titull, njëjtë si titulli i vetë librit. Dhe pasi folëm për vlerën e Islamit nëpërmjet ajeteve kuranore, haditheve profetike, tani autori na sjell neve dy transmetime nga sahabët radiallahu ta'ala anhum që tregojnë për vlerën e Islamit. Dhe qëllimi me dy transmetime nuk është se janë vetëm këto dyja, por thjesht si shembull dhe argumentim. Thotë autori Allahu mëshiroft për cilët nga Ubej bin Ka'b radiallahu ta'ala anhum se ka thënë: Kapuni pas rrugës dhe sunnetit, sepse çdo kush që është i kapur pas rrugës dhe sunnetit dhe përkujton Allahun, e sytë e tij përloten nga frika e Allahut, të tillin nuk do ta prek zjarri. Më pas thotë: e çdo kush që është i kapur pas rrugës dhe sunnetit dhe përkujton Rahmanin, e lëkura e tij rrënqethet nga kjo gjë, nga frika e Allah, shembulli i tij është si shembulli i gjethëve të thata të pemës, të cilat bien njëjtë në këtë mënyrë, thot bien edhe gjunahet e tij. E mesmja, normalja në përputhje me sunetin është më e mirë se sa përpjekja e madhe në kundërshtim me rrugën dhe sunetin. Ky është transmetimi që e sjell Ubej ibn Ka'b radiallahu ta'ala anhu, sahabi i nderuar i profetit alayhi salatu wassalam, i cili e mësoi Kur'anin gjatë kohës që ishte gjallë akoma profeti alayhi salatu wassalam, dhe jam e përsëriti Kur'anin në prezencë të tij, të profetit alayhi salatu wassalam. Dhe konsiderohet si prijesi, ndërprijesit e kënduesve të Kur'anit, Ubej ibn Ka'b. Dhe gjithashtu është nga ata sahab të cilët konsiderohet si mësuesit e mëdhenj të Abdullah ibn Abbasit radiallahu ta'ala anhu. Dhe ka vdekur në vitin 30 të Hijrit. Na sjell neve të transmetim, i cili është një transmetim shumë i bukur, përmban kuptime dhe dobi të mëdha, por përsa i përket zinxhirit transmetues së tij është gjykuar si i dobët. Megjithatë, teksti i tij është i saktë, është në përputhje me argumentet nga Kurani dhe Suneti. Prandaj, vlen të lexohet, të përmendet dhe të shpjegohet. Thot fillimisht, kapuni pas rrugës dhe sunetit. Cili është kuptimi me rrugën këtu? Kuptimi me rrugën këtu është rruga e Allahut Azza wa Jalla, në të cilën ai i ftoi robërit e tij që ta ndjekin atë në përputhje me sunetin e profetit alayhi salatu wassalam. Në përputhje me sunetin e profetit alayhi salatu wassalam. Dhe gjë që tregon gjendjen, metodologjin dhe nxitjen dhe inkurajimin që jepin sahabët për të kapur pas rrugës dhe sunetit. Dhe rruga dhe sunetit, nëse do ta përmbledhim me një fjalë të vetme, është vetë Islami. Është vetë Islami. Pra sikur na thot, kapuni dhe përqendroheni në Islam. Dhe më pas na shpjegon, na tregon edhe dobit, përfitimet e mëdha të atij i cili përqendrohet dhe kapet pas kësaj feje. Dhe beson dhe ndjek drejt dhe sakt këtë fe. Larg devijimeve, bidateve, interpretimeve të gabuara dhe larg ekstremizmit. Por e kupton drejt fe. Thotë
çdo kush i cili është i kapur pas rrugës dhe sunetit, rrugën e shpjeguar, është rruga e Allahut azza wa jalla, të cilën fton robërit e tij, dhe suneti është i qartë, pra metodologjia, praktika fetare e profetit alayhi salatu wassalam. Çdo kush është i kapur pas rrugës dhe sunetit dhe përkujton Allahun azza wa jalla dhe sytë e tij përloten nga frika e Allahut, nga madhështia e Allahut të lartësuar, të tillin thotë nuk do ta prek zjarri xhenemit. Të tillin thotë nuk do ta prek zjarri xhenemit. Gjithashtu thotë, çdo kush është i kapur pas rrugës dhe sunetit dhe përkujton Rahmanin, Allahun e lartësuar, e lëkurë ati rënqethet nga kjo gjë, nga madhështia Allahut azza wa jalla, thot dobitë ti shembulli i tij si shembulli i pemës me gjethe të thata, për se cilës bjen ato, njëjtë bjen edhe gjunahet prej tij. Njëjtë bjen edhe gjunahet prej tij. Pra, këtu kemi dy dobi të mëdha që tregojnë për vlerën e Islamit, sepse thamë rruga dhe suneti është Islam. Është vetë Islami. Gjë që të thotë se njeriu nuk mund të besoj Allahun dhe asë nuk mund të adhuroj atë si që dëshiron ai, dhe asë nuk mund të afrohet do të tek Allahu si që mendon ai, si që arsueton ai, por vetëm në atë mënyrë në përputhje me metodologjin e profetit alayhi salatu wassalam, pra me sunetin e ti. Me sunetin e ti. I dëgjojmë jo pak njerëz se cilët thonë që unë dhe besoj Zotin si pas mënyrës time, nuk kam nevojë as për Hoxhën dhe as për Kur'anin. E besoj Zotin si pas mënyrës time. E cila që nga mënyra jote? Nga njohet i Allahu, Allahu është gajb. Allahu nuk i flet çdo kujt për njerëzve që ti tregoj mënyrën se si duhet ta besosh, se si është ai, se si duhet ta adhurosh, cilësitë apo emrat e tij. Por i flet të përzgjedhurve që janë profetët, i fundit i tyre Muhamedi alayhi salatu wassalam, i zbriti Kur'ani. Pra na flet neve nëpërmjet Kur'anit, si pas e ti nevojë për Kur'anin, e besore ti Zotin si pas arsyes tënde. A është arsyeja jote mbi shpalljen e Allahut azza wa jalla mbi Kur'anin? A është arsyeja jote mbi arsyen e të dërguarit të tij, që ishte mbushur me dritë hyjnore alayhi salatu wassalam? Kurse si nuk është. Arsyeja jote thotë që Zoti është kështu, arsyeja tjetri thotë që Zoti është kështu, logjika tjetri thotë që është kështu. Kë do të marrim për bazë pastaj? Cila është e vërteta? Sepse arsyeja dhe logjika të njerëzve ndryshojnë nga njëri te tjetri për shkak të faktorëve të ndryshëm. Atëherë cila është e vërteta? Sepse nuk mund të jenë të gjithë të vërtetë. Nuk mund të jenë të gjithë arsyeja dhe përfundime logjike të vërteta. Pse? Sepse dikush thot kështu, dikush ashtu, dikush e beson kështu, dikush e beson ashtu, çfarë duhet bëj? Kë do të marrim? Aleikum bi sabili wa sunna. Thot sahabi profetit alayhis salam, kapuni pas rrugës dhe sunnetit. Kul hal nunabbiukum bil akhsarin a'mala? Thot Allahu i lartësuar, thuaj o profet, a doni të tregojmë juve për njerëzit më të dështuar? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Janë ata të cilët përpjekja e tyre shkoi kot në jetë, që në jetën e kësaj bote. Përpjekja e tyre për mirë shkoi kot, u zhvlerësua që në jetën e kësaj bote, dhe ata mendojnë se po bëjnë mirë. Për shembull të krishterët, rishërët bëjnë veprat të tyre që i konsiderojnë të mira, adhurimet e tjerë tjerë, mendojnë se po besojnë Zotin drejt, mendojnë se po adhurojnë vetëm një Zot, mendojnë se me të besim do të hyjnë në xhenet dhe do të shkëtojnë në zjarrin e xhenemit, por çfarë? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya. Janë ata përpjekja dhe veprat e cilëve humbën, u zhvlerësuan që në jetën e kësaj bote. Prandaj quajti Allahu subhanahu wa taala wala dhali, të humbur. Të humbur, pra mendojnë se po bëjnë mirë, por janë të humbur. Hum yuhsinuna, yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Dhe ata mendojnë për vetët e tyre se janë në rrugë të drejtë, se po bëjnë mirë.
ndërkohë që janë të zhytur në idhujtari. Janë të zhytur në idhujtari. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Ai i cili shpreson, kuptimi i shpresës është beson bindshëm në takimin e Zotit të tij, atëherë le të veproj vepra të mira. Le të veproj vepra të mira, 1. Dhe mos i shoqëroj Zotit të tij asfund në adhurim, 2. Tut në këtë jetë pranor, thon dietarët, kemi argument për dy kushtet e adhurimit. Për dy kushtet e adhurimit, që është vepra e mirë, dhe kuptimi me veprën e mirë është pasimi i sunetit, sepse një vepër nuk mund quhet e mirë nëse nuk është në përputhje me sunetin e profetit alayhisalatu wassalam. Dhe e dyta, sinqeriteti në adhurim, pra mos adhuroj askën tjetër përveç Allahut, që përmendet në fund të ajetit. Më pas thot përmend dobit, thot ai i cili është në këtë gjendje, çdo musliman, çdo i thar i kësaj feje që është në këtë gjendje, pra i kapur pas rrugës së sunetit, i përkushtuar, i përqendruar brenda fesë, larg devijimeve, larg ekstremizmit, cili është përfitimi, sepse ne jemi në temën e përfitimeve, vlerave të Islamit. Thot e para, dhe përkujton Allahun në këtë gjendje, dhe sytet i përloten, të tillë thot nuk do ta prej zjarrit të xhehenemit. Pse? Sepse e beson Allahun sakt, drejt, me tauhidin e tij, me emrat dhe cilësitë e tij, me akiden e vërtetë, me Islamin e vërtetë, pra është kusht, me Islamin e vërtetë. Gjë që tregon apo nxjerr në pa domosdoshmërinë e njohjes së Islamit, mësimit dhe studimit të fesë. Sidomos në kohën e sotme. Sidomos në kohën e sotme ku janë shtuar rrugët e devijuara, mënyrat e ndryshme të interpretimit të Islamit, jo Islami modern, jo Islami filan veni, jo Islami veni tjetër, jo Islami bashkëkohor, jo Islami i hershëm, jo. Islami është një. Nëse do të duam të njohim dhe të përmbahemi Islamit, ai është një. Dhe është Islami që solli Allahu Azza wa Jalla nëpërmjet të dërguarit të tij dhe librit Kur'anit. Ky është Islami. Islam të cilin e patën brezi që nuk përjetoj bidatet. Sepse bidatet para lindën në fund të kohës së tyre, pasi ishin ndërruar jetë shumë nga sahabët e profetit Alisa. Dhe që janë sahabët. Ata jetuan me Islamin e vërtetë. Prandaj çdo kush që do që të njohë Islamin e vërtetë dhe të arthejë vështrimin e tij të brezis koha e sahabëve. Radiallahu ta'ala. Pra, cili është kuptimi ta këtë vështrimin e ti? Ta njohë Islamin, ta interpretoj Kur'an dhe sunetin me interpretimin që bën ata. Prandaj, kur pyet Ebu Bekër ibn Ajash për Ebu Bekrin, radiallahu ta'ala anhu, dhe tha, ai nuk ju a kaloj juve me namazën dhe agjërimet, pra nuk i kishte më shumë se ju, por me atë që pati në zemër. Bindja, sinqeriteti, mbështetja, shpresa, siguria e plotë të Allahu, ishte aq e madhe tek ai, sa që ju nuk e keni, edhe pse mund të keni namazet dhe agjërimet më shumë se ai. U bëhet al-Hasan al-Basri, rahimahullah, pse sahabët janë më të mirë se tabiinët, ndërkohë që shohim tek tabiinët adhurime më të mëdha. Dhe çdo kush që ka lexuar nga jeta e tabiimeve do të shoh njerëz që falëshin të natën, që bëshin agjërim të madh, që qashin shumë e tjerë. U bëdhe al-Hasan al-Basri rahimahullah, pse sahabët ja kaluan tabiimeve, ndërkohë që tabiinët shohim që na duket sikur kanë adhurime më shumë se sahabët. Tha, sepse ata ishin njerëz që kur bënin adhurimet, ata ishin njerëz që kur bënin adhurime, kishin ahiretin në zemrat e tyre.
Ndërsa ju jeni njerëz që kur bëni adhurime, keni dynja në zemrat tuaja. Ku t'ja thot të fjale në Hasan el Basriu, Allah më shiroft? Ja thot brezit ti, ishin tër brezat më të mirë. Qa më të mendash për kronë të? Për ne ku shdoj që ta një islamin, së në mos në kronë e sotme, lolloj libra shumë për interpretimin e islamit, lolloj njerëz që zhdalin, njerëz që nuk din as arabishtin, që është qetësi për ta njohur me themel islamin. Klasin, interpretojnë, duke bazu të kë... Ajo që farë kanë lexuar prej psikologëve, filozofëve, teoricienve të ndryshëm, dhe mendojnë se me të bagazh që kanë nga librat e tyre mund të interpretojnë dhe mund të kuptojnë thellë islamin. Ja, të janë ndër njerëzit më të largët në kuptimin e thellë islamit, të janë ndikuar dhe kanë nevojë që arsyeja e tyre të piqet me arsyen e sahabëve për të kuptuar drejt islamin. Prandaj edhe fenë duhet ta mësojmë nga njerëz të cilët flasin me Kur'an dhe Sunet. Dhe jo njerëz secilat na pëlqen thjesht aparenca e tyre apo thjesht na pëlqen mënyra se si ata e ngrenë apo e ulin zërin, na emocionojnë me këtë gjë, apo oratoria, elokuenca që mund të kenë në fjalët e tyre, apo aq më keq kur del ndonjë grua dhe hajde ta vështrojmë atë. Ndërkohë që ligjëratat e tyre, çështjet fetare që trajtojnë janë të zhveshura në Kur'anin dhe Sunetin, apo kanë interpretime të gabuara, edhe nëse përmendin argumente në Kur'anin dhe Sunetin. Dhe një fitnë të tillë e ndihmon shumë dhe përkrah dhe përhap shumë teknologjia. Personi i tillë mund të jetë në shtëpinë e tij dhe përhap fitnën kudo në botë. Dhe çdo kush e dëgjon dhe ndjen atë njerëz, siç ndodhi fitnja me këtë grua ditën e sotme. Se ndodhi kjo fitne? A mësësh vetëm ajo që ka mendimet e tila? Jo, ka dhe të tjerë. Por fitnen apo shkaktar të një fitnet e tila janë edhe vetë ata që e ndoqen të grua, që janë djetësa për burave dhe grave, që lanë o gjallarë që kanë arsimin e dur, kanë rrugën e drejtë në interpretimin e fes, shpjegimin e islamit, dhe ndjekin njerës tjerës një pëlqen në gjyra fustanit, unazat që mba në duar, shamijat që ndranë, etjere. Apo dikujt me zemrat sëmura i pëlqen edhe zëri i saj, apo pamja saj, etjere. Ta e njërës që duhet bëjnë, edhe ta duhet bëjnë topet, sepse jam pjestar në këtë fitne. Jam pjestar në këtë fitne, që kjo grua bëri. Apo dhe të tjerë që ndiqen. Farti që ti e ndjekës i personave të tjilë është përkraje për ata. Nërko cilisht e qëndrimi se leve ndaj bidatëshinve, largoheshin për i tyre. Largoheshin. Nërsa në sot qëfar bëjmë? Ndjekësat të tyre. Video e parë që del nga ata e shojmë. Mesajë i parë që del nga ata e shojmë. E ndjekim dhe pasaj pyës më hoqë, që menon për te? Së kam qërë shmëndoj farën për ata, ti mos e ndishë. Kjo është qëndrimi. Nësë jam kontrolus, nuk klasë nësë Jusuf, po si hoqë, i të zhërkujt që ti në gjallë dhe shërë, dhe pasën pëtë, hoqë, që me ndonë për të përte, ndishën nga njerëzit e durë, dhe qëkotosh nga siklet e tila, nga vezves e tila, mos luaj me finë të ndë, njëri unë dikohet, nga e që shënë, nga e që lecën, nga e që dhe gjallë, nga ambienti, ndikohet dhe nga reljevi, geografik, e jo më nga fjala dhe vepra, nga e që shënë. Zgjidh modelit. Kujtoje fjalën e Muhammed ibn Sirinit të Mosrabaj, i cili tha, kjo fe, kjo dituri është fe. Kjo gjë që ju lexoni, shikoni, dëgjoni është fe. Prandaj vështroni nga pa e merrni fen tuaj. Gjë që është në vlerësuar sot. Zoku që dal aty në rrjetet sociale, o burra hajta dëgjoj. E da, aty dalë lloj sufistësh, lloj bidatçish, lloj ekstremistësh. Apo edhe pabesimtar. Edhe pabesimtar që hiqin si musliman, apo për të mendojnë që janë musliman, por për shkak të kufreve që bajnë, kanë dalë nga fe. Lejohet, jemi ndjerësa, followersa, apo friendsa, të fenomeneve dhe personajëve të tjilë. Shkabim,
pjesë e përqëndrimit në rrugë dhe sunet, që thot edhe Ubej ibn Ka'b, është edhe largimi, distancimi, rrugja vetës nga njerës të tilë. Nuk duhet luajmë me vetën tonë, nuk duhet ta vendosim vetën tonë në rrezik, ta privojmë vetën tonë nga udhëzimi që na dha Allahu. Duhet të ndjekur të rrugicën. Prandaj nuk duhet diçka e tillë. Dhe gjithashtu thot, dhe kjo është dobia e parë, vlera e parë islamit, pra që shpëton nga zjarri i xhenemit kur i përmbash drejt. Dobia e dytë thot, dhe çdo kush që i përmbahet rrugës së sunetit dhe përkujton Rahmanin, dhe lëkurat i rënqetët nga madhështia dhe frika për Allah, nga respekti për të, shembulli ti thot është si shembulli i pemës me gjethe të thata për se cilës bjen. Kur një pemë ka gjethe të thata, mjafton një, jo një epër dhe një puhi, një flat i led dhe i rëzon gjethe për sa. Dhe zhvishet ajo pemë ka gjethe. Një të thot edhe shembulli i ati cili përqëndrohet në rëtë fejë, nga vlerat dhe përfitimet që përfiton në një rast të kur i përmbahet sakt islamit të vërtet, është që pastrohet nga gjunahet të ti, në të mënyrë të letë. Dhe të shembull e ka marrë nga hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. Hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. Dhe ndër të hadithet është fjala e profetit alayhi salatu wassalam, innal hamdalillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah la tusaqit min dhunubi al-'abdi kama tasaqat waraqu min ash-shajara min hadhihi ash-shajara. Thot fjalet alhamdulillah wa subhanallah la ilaha illa Allah i rrezojn, i largojn gjunahet nga robi, siç i largon siç largon gjethet nga qepem, siç bien gjethet nga qepem. Apo hadithi kutsi ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot, ja ibni Adem, innaka ma da'uteni, wa rajauteni, ghafartu lak ala ma kana fika wala ubali, o biri Ademi, pra shkosa ti, më kërkon falje mua, dhe shpreson të këfalja ime, unë dhe të i falë të gjunahet, sa do që t'jen ato, dhe kjo nuk është rënd për mua. Ja ibni Adem, لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. O ibn Obiri Ademit, nëse gjunahet e tua arrin lartësinë e qiellit dhe ti më kërkon mua falje për to, unë do të fal ty dhe kjo nuk është rënd për mua. Ya ibn Adam, law ataytani bi qurab al-ard khataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'in la ataytuka bi qurabiha maghfira. O biri Ademi, nëse ti më vjen mua me gjunahe sapër masa e tokës, por nuk më bën mua shok, shirk, idhujtari, unë do të vij ty me paq falje. Merë ti këtë dhurat në i gjithë mëshirshmi, që sa madh është falja dhe mëshira Allah. Kur? Kush përfiton më shumë nga kjo falje e madhe Allahut? Normalisht ai që përqendrohet në Islamin e vërtet, ai është më primari. Në besimin e sakt, në Islamin e sakt, ai është më primari për të përfituar nga kjo falje e madhe e Allahut subhanahu wa taala. Apo thot profeti alayhi salatu wasalam, "Men subbaha Allah fi dubri kulli salatin 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33 وتلك 9 وذلك 99 وكان تمام المئة لا إله أن قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ثوت نفونت حديث تتي غفرت خطايا وإن كان مثل الزبد البحر. أي تسيني بن تسبيح Allahut pas çdo namazi 30 herë. I bën tahmid, thot alhamdulillah 33 herë, dhe thot alhamdulillah 33 herë. Dhe bën tekbir, thot Allahu akbar 33 herë. Dhe më pas dërtoja 99 dhe më pas e plotson 100 duke thënë la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Do t'i falen grabimet edhe nëse janë sa shkuma e detit. A shkuma që delë në gjenë në brep të detit që është me përmasat më dha.
si falen gabimet, edhe nëse janë me aq për masa. Kush është më primari për të përfituar në kjo falje e madhe dhe mëshirë e gjërë e Allahut Azza wa Jall? Ndërë të padistrutushme ai që i përmbat sa islam. Aleikum bi sabili wa sunna. Thot Ubej ibn Ka'b, kapuni pas së rrugës dhe sunetit. Dhe në fund çfarë thot? Thot një fjalë tjetër të madhe që tregon për fikun, veçurin, kuptimin e madh dhe të thellë të sahabëve, mesazhit të Allahut të lartësuar. Thot: e mesmja në përputhje me rrugën dhe sunetin është më e mirë se përpjekja e madhe në kundërshtim me rrugën dhe sunetin. Çfarë do të thotë? Kjo do të thotë që një vepër apo një fjalë e mirë mund të jetë e vogël, por është në përputhje me rrugën e Allahut dhe sunetin e profetit alayhi salatu wassalam. Kjo është më e mirë, më e saktë, më e shpërblyer, më e dashur tek Allahu azza wa jall, se sa përpjekjet e mëdha, veprat e tëra të mëdha, fjalë të mëdha që janë në kundërshtim me Kur'anin edhe sunetin. Një person fali, dhe kjo do të bëhet akoma edhe më e qartë nga etheri i Abu Dardas, që vjen më pas, radhiyallahu ta'ala. Por e përmendim për të shpjeguar fjalën e Ubej ibn Ka'bit. Një person fali namazin e natës. Fali dhe namazin e sabahut, po me xhamat. Mori shpërblim sikur fal tërë natën. Dikush tjetër qëndroi zgjuar tërë natën me adhurim, por me adhurime me bidate. Adhurime me bidate. Me mënyrën e faljes apo me dhikrat që mund të bëhen atë apo forma të tjera. I dyti bëri përpjekje të mëdha. Sakrificë, sakrifikoj gjumin e ti, rehatin e trupit e ti, e tjerë. Nuk shpërblehet nga Allahu Azza. Sepse tërë kjo përpjekje ti, edhe pse është e madhe, në kundërshtim me rrugën e Allahut dhe sunetin e profetit alayhi salatu wassalam. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala: "Leysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi, walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa atamma ala hubbihi dhul qurba wal yatama masakin min as-sabil was-sa'ilin bil riqab wa qama as-salata wa anta az-zakata wal mufuna bi 'ahdihi idha 'ahadu was-sabirin bil ba'sa'i wad-dharra'i sa'dara'u al-mufuna bi 'ahdihi idha 'ahadu was-sabirin bil ba'sa'i wad-dharra'i ulai'ka alladhina sadaqu wa ulai'ka humul muttaqun." Thotë Allah subhanahu wa ta'ala, përkushtimi, përmirësia vërtet në fenë nuk është thjesht të fytyrës dhe fytyrës tuaj nga ligja apo qoftë nga perëndimi. Por përkushtimi vërtet në fenë është thotë kur beson Allah botën tjetër, me lajmet, librat, profetët, dhe kuptimi me beson, e beson drejt, besimin e vërtet, me ato kushte të rregullat që ka, në secilën prej tyre që u përmendët, e fal namazin, e jep zekatin, u jep vullnetarisht nga pasuria e tij, edhe pse e do atë, edhe pse e lakmon atë, por prap i jep përparësi duke i dhënë të afërmve të tij, të varfërve, nevojtarëve, udhëtarëve, apo për lirimin nga slavëria, blen robërin dhe slavërin dhe i liron ata. Ata të cilët i përmbushin zotimet e tyre, ata të cilët durojnë në skramin, në mirim, apo në situatet e vëshira gjatë luftës, ulai ka ledhina sadaku, të tilët janë ata që e vërtetuan atë imanin e tyre, atë sinceritetin e tyre me Allah, pa ulai ka më të pun dhe të tilët janë të të poqme. Pra ti përmbash rrugës, kjo është. Një vepër e mirë, dhe tjetë e vogër, por nësë është në përputhje me Kur'anin dhe sunetin, është në përputhje me islamin, kjo është e pranuar dhe është përbluar të kallat. Dhe një vepër që mund jetë shumë e madhe, por që është në kundërshtim me Kur'anin dhe sunetin. Prandaj thonë dietarët se shpërblimi për veprën ndryshon për veprën e mirë apo fjalën e mirë. Dhe është në varësi të përputhjes që kemë me sunetin e profetit alayhi salatu wassalam. Sa më shumë ti përmbash apo të realizosh në përputhje me sunetin atë vepër apo atë thënie të mirë, aq më i madh është edhe shpërblimi. Aq më i madh është edhe shpërblimi.
Më pas sjell autori argumentin e fundit të kësaj teme të parë të librit dhe është transmetimi i Abu Derdaja radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Derda, sahabi i nderuar i profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili njihet ndryshe edhe si i mençurit të tij ummeti. Për shkak të këshillave të mençura që ka dhënë. Saqë kur u pyet Abu Derdaja, bashorti i tij, se cili ishte adhurimi më i shpesh që bënte bashorti i saj, pra Abu Derdaja thoshte meditimi dhe përkujtimi. Meditimi dhe përkujtimi. Pra meditonte, përkujtonte në madhështinë e Allahut Azza wa Jall, në raportin e njerëzit me këtë botë, qëllimin e ekzistencës së tij, rreth veprave të mira, fjalëve të mira apo përfundimin e njerëzit pas vdekjes, apo realitetin e dynjas dhe realitetin e ahiretit. Meditime në çështje të tilla e mbushin zemrën me madhështi për Allahun, me frikë dhe dashuri për Allah, e pastrojnë atë nga lakmia për dynja, nga dashuria të pruar për të botë, dhe e të thejnë dhe përqëndrojnë njeriu dhe orientojnë drejt ahiretit, jetës e vërtet. E u shenë zemrët, me të qështë të mira. Thot, një këshil të ti të qmorë që Ibn Qayyim rahimahullah kur e përmend në librin e ti El Fawaid, thot, kjo këshill është ndër perlat e fjalëve. Ndër perlat e fjalëve që tregon eksaktësisht mençurinë dhe kuptimin e thellë të sahabëve fesë Allahut të lartësuar. Cila është kjo fjalë që e çuditi Ibn Qayyimin, Allahu mëshiroft. Thotë Abu Derdaja radhiyallahu ta'ala. Gjumi i të mençurit dhe iftari i tij, pra mos mbajtja e gjerimit të shkurtimit me iftari, janë më të dashura për mua sesa qëndrimi i zgjuar dhe agjërimi i të mashtruarit dhe të marrit. I të mashtruarit dhe të marrit. Dhe thot më pas në vazhdim të këshillës së tij. Ajo fjala apo ajo vepër që është sa milingrona, dhe këtu qëllimi milingrona, milingronën e fuqes, sepse këto janë llojet më të vogla të milingronave. Dhe ai sjell një shembull. Ajo fjala apo ajo vepër, qoftë edhe sa kjo milingron, që peshon pak apo është në përmas të epër të vogël. Nëse shoqërohet me devotshmëri dhe yakin, siguri, siguri, vërtetësi, bindje, është më e mirë dhe më e rëndë se sa fjalë dhe vepra samalet, pra adhurime samalet, por që kryen nga njerëzit e mashtruar, pra nga ata që kanë kaluar në vetë pëlqim. Unë ti, sa falë, sa agjërë. Kjo është këshilla e Abu Derdas, radiallahu ta'ala anhu. Çfarë thotë Abu Derdaja? Abu Derdaja na tregon neve peshorën e vërtetë të Islamit, të mesmen në Islam. Cila është mesmen në Islam? E mesme në Islam është larg ekstremizmit, por edhe larg të kundërt të së tij, që është minimizimi apo zhvlerësimi i fjalës në veprë së mirë. Është mesatare. Dhe mesatare është vetëm ajo që është në përputhje me Kur'anin dhe Sunetin. Nuk ka rrugë tjetër. Nuk ka mesatare tjetër. Pra është Islami i vërtet mesatare, Islami i sakt. Po. Nuk si e këtu shembull ndërmjet muslimanit dhe jo muslimanit, por si e shembull ndërmjet muslimanit. Njëri është në islamin e vërtet, tjetri ka devijuar. Thot, për mua, thot, është me i dashur gjumi dhe iftari ati që është i mençur. Ku që është i mençur? Ai që e ka kuptuar drejt islamin. Dhe është i përqëndruar në islamin e vërtet. Nuk ka rënë në devijanca, në devijime, në rrugë të tërthorta, nuk i ndjen ato, nuk ka kaluar në ekstremizëm apo sfajin tjetër të tij. Jo. Por është në Islamin e vërtetë, është në rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Pra adhurimi i parë i tij është më i dashur për mua, edhe pse nuk falet natën. Edhe pse nuk agjëron ditën, pra ose agjëron pak nga agjërimet nafile bëhet fjalë, adhurimi nafile bëhet fjalë. Është më i dashur për mua. Është më me vlerë, më i shpërblyer, më i rëndë se sa adhurimet, namazet e natës, dhe agjërimet e shpeshta të atij i cili është i marrë
dhe i mashtruar me vetën e ti. Cili është mi Mari? Mari është që ka dalë nga xhadja. Ka dalë nga islami i vërtet, i sakt, nga mesatarja. Ka kaluar në vetë pëlqim. Dhe për të kuptuar më mirë të përmendim hadithin e njohur të profetit alayhis salam kur përshkruan kë havarixhët. Çfarë thotë? Kur të shihni namazin tuaj, namazin e tyre, kur të krahasoni namazin tuaj me namazin e tyre, do t'ju duket pa vlerë namazi juaj. Agjërimin tuaj me agjërimin e tyre do t'ju duket pa vlerë. Leximin tuaj të Kur'anit me leximin e tyre do t'ju duket pa vlerë. Por çfarë? Yamrukun min ad-din kama yamruku as-sahmu min ar-ramiyah. Dalin nga feja, nga Islami i vërtet, siç se shigjeta nga preja e saj. Pra shigjeta e arrin objektivin. E godet prejën. Por del ikëm. Nuk qëndron atë. Njëhet atë, hyn në Islam. Adhurojnë, lexojnë, studiojnë, por dalin nga Islami i vërtet. Pra çfarë i nxori ata? Largimi nga mesatarja. Ekstremizmi i tyre. Prandaj edhe një nga problemet që ndodhë në një herë, është se ka muslimantë të cilët ka një dëshirë të zjarë në zëllë për të afruar sa më shumë të kallahu, për të adhuruar sa më shumë atë, për të qenë sa më asket në të botë. Por kur dëshirat e tilla, përpjekjet e tilla shoqërohen me vetpëlqim apo me mos studim dhe mos kuptim të mjaftueshëm të mirë të Islamit dhe larg metodologjisë së profetit alayhis salam në këtë çështje, njerëzit së tillë pastaj kalojnë në ekstremizëm, në ekstremizëm. Do të thotë të bëhen havarij, sepse nuk janë vetëm havarij, janë ekstremista. Por kalojnë ekstremista në idetë të tyre, në interpretimet e tyre të fesë, në raportin e tyre me të tjerët, kalojnë ekstremizëm, që manifestohet në sjelljet e tyre, në aparencën e tyre, në atë vetminë e tyre e tjerë. Ne shohim profetin alayhis salatu wassalam, që ishte njeriu më askat, dhe i preferonte dhe i pëlqente shumë gjërat e bukura të kësaj bote, parfumin dhe gratë, dhe që është një dëshirë mashkullore të cilën Allah ka krijuar në natyrën e mashkullit. Dhe kjo është mashkull normal. Ai që ndjen dëshirë për gjinin tjetër. Në të kundërt është si ata që janë sot. Burr pa rrë. Por burri i vërtet është që ndjen një dëshirë dhe kënaqësi për gjinin tjetër. Do kur janë njerëzit normal thas. Ëh? Ama gjinit e devijuar asat Allahu na rujt nga këta asat. Prandaj thot në etherin e tij dhe ai i cili thot një vepër e mirë qoftë edhe sa miligona e kuqe. Miligona e kuqe, pra. O qoftë në peshë apo në përmasën e saj. Por është në përputhje me rrugën e profetit alayhis salam, është më rënd, më me vlerë se sa përpjekjet e mëdha. Siç dha shembulli më parë, dikush falet tërë natën, apo agjëron një ditë po, një ditë jo, apo bën përpjekje të mëdha, siç ishte rasti i Havarixhit. E fali namazin që kur ti je shë, mendon që ta janë nga banorët e xhenedit. Agjërojnë atë mënyrë që kur ti je shë, mendon se ta janë nga banorët e xhenedit. E lezën Kurani në atë mënyrë që kur ti ishe me ndonë se ka e nga banorët e gjenetit, por janë nga qente të gjenemi, tha për ta profeti Ali Salatu Salam. Dhe dalin nga Islami i vërtet. Kja në gjatën, në rubrën dhe mesatarën e vërtet. Pra ne thote Budërdaja që kujdes nga vetë pëlqimi, kujdes nga dëshira për të adhuruar Allahu, por që del jashtë Islami të vërtet. Profeti alayhis salam, njeriu më askat, i pëlqejnë të gjërat e bukura të lejuara së botës. Selef të ndryshëm, asket, por ishin njëkohësisht edhe të pasur. Ishin njëkohësisht edhe të pasur. Njeriu mund të jetë musliman, mund të jetë asket dhe vishet,
mënyrë të rregullt. Që e kënaq veten e tij, kënaq edhe tjetrin kur e sheh, e krenon, e nderon fen e tij me aparencën e tij, është asketizëm. Sidomos kur Allahu ka hap begatit dhe të vijësh në një mënyrë për të nën normale. Është asketizëm. Ky është mos kuptimi i drejtë i fesë. Nuk është asketizëm të jetosh në një mënyrë ndërkohë që Allahu ti ka hap mirësitë e tij nën kufijt e normales. Ja. Asketizëm kur pyet Abdullah Mubarak, në mos rabaj, cili është Zoti tha të kesh dhe të mos të hynë në zemër. Ky është asketizëm. E bën dot të gjën. Bëj. Ky është asketizëm. Nuk është asketizëm pastaj të praktikosh mirësi që Allahu ti lejoj për ty. Ja. Ky është ekstremizëm. Ky është ekstremizëm, dhe nuk është asketizëm. Andaj kemi parë nëpërmjet librave, historive, biografive të njerëzve të shquar të Islamit apo të dietarëve, që Allahu na mundsoi të shohim njerëz asket. Por në veshjen e tyre, në aparencën e tyre, në komoditetin e tyre, nuk kishin në kufit e normales. Sepse kjo është edhe shenjë e mirënjohjes ndaj Allahut, për atë që, për atë mirësi që ka dhënë, pra që ti shijosh. Dhe i quajti Abu Darda njerëz të tillë të marrë, thot. Pra e humbin kohën e tyre duke menduar se po bëjnë mirë me ata adhurimin e madh, por që është bidat. Që është devijim. Humbin kohën e tyre me këtë gjë dhe dalin, jo pa shpërblime, por më ngarkojnë veten edhe me gjuna. Sepse kundërshtuan rrugën e profetit alayhi salatu wassalam. Prandaj thot vepra e mirë e vogël, por me kusht e shoqëruar me devotshmëri dhe yakin, siguri, pra e sinqertë në përputhje me sunetin e profetit alayhis salam, është më e rëndë se sa male, vepra të mira sa malet, sa përmasat apo pesha e maleve, por që çfarë? Mund të janë në përputhje me Kur'anin dhe sunetin apo janë nga adhurimet e të mashtruarve, pra atyre që kanë kaluar në vetë pëlqim. Ky transmetim, ashtu si ai më parshmi, thon dietarët që është i dobët si zinxhir transmetimi. Dhe ne i përmenim gjykimit e tyre, sepse kjo është amanet. Amanet në fe. Gjithsesi kuptimi është i saktë. Tepsi është i saktë dhe lën të përfitohet prej tij, sepse në fund fundit nuk është shpallje nga Allahu subhanahu wa taala drejt për drejt që ta konsiderojmë si ajet apo si hadith, ne na duhet sartësia e këtij hadithi apo jo. Dhe pra dobi që përmban ky transmetim është se nëse i përmbash Islamin të vërtetë dhe flet dhe vepron në përputhje me të, ajo fjalë, ajo vepër, edhe nëse është e vogël, shpërblehet, pranohet tek Allahu azza wa jalla, është më e rëndë se sa shumë fjalë e vepra të tjera të mira që nuk janë në përputhje me Islamin e vërtetë. Prandaj të jesh i thar i kësaj feje në mënyrën e drejtë është nga mirësitë e mëdha dhe përfiton nga vlerat më të mëdha. Kjo është tema e parë, tema e dytë është ujubul Islam. Domosdoshmëria apo detyrimi i hyrjes në Islam, i përmbash Islamit. Për të inshallah do të flasim në ditët e ardhshme, me lejen e Allahut në suksesin prej tij. E lusim Allahun subhanahu wa taala që na japi neve përqendrim në fenë e vërtetë, në rrugën e duhur, në Islamin e saktë deri në vdekje. O subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.